me thënë pa nuk ekzistojnë fare. Dhe me thënë, kemi par rastet pa numër të njerëzve të cilët njërë aksidentale, në thonjë za, bin nga katët e si përme të spitaleve të apartamenteve ndryshme, gazetar, kishë politikanë e kështë më ra. Dhe me thënë, mundësia për të jetë një mendim ndryshe. Pra ata janë kundërshtarët e Putinit, mendon? Iba. Që po shpallën të vetë vrarë. Po, ashtu. Për të qenë për të jetë një mendim ndryshe në Rusi nuk ekziston. Dhe kjo e bën më të lehtë çdo gjë për presidentin Putin dhe për sistemin e tij diktatorial, për arsye se aty është vetëm një zë që komunikon. Në anën tjetër, në anën e shteteve perëndimore, këto janë shtete demokratike ku inkurajohet, nuk penalizohet mendimi ndryshe. Dhe natyrisht që ndoshta një disavantazh, nëse mund ta quaj ashtu, është që natyrisht që ndonjëherë mund të duket që jo të gjithë flasin me një zë. Jo të gjithë janë të unifikuar ka shi një problemi si që është agresioni rus në Ukrainë. Ajo që ka prezidenti Macron tha dje, unë nuk e interpretoj të si një mendim esencialisht ndryshe nga fronti perëndimor, nëse mund të quaj ashtu, nga fronti aleancës pro-ukrainase, pra e tha që për derisa Rusia duhet të mposhtet dhe duhet të mposhtet në këtë luftë, ajo nuk duhet të poshtrohet. Dhe ky mendoj që është një problem kronik kur kemi të bëjmë me agresor siç është Rusia. E kemi parë në kaluarën edhe me agresorin në formën e Serbisë Miloševićit, e kemi parë në të kaluarën më të largët edhe në formën e Gjermanisë naciste apo të Japonisë. Problemi është që qëndron që natyrisht që duhet arrihet një paqe, eventualisht natyrisht që agresori duhet të mundet, por edhe këtu aludon të Macroni, besoj unë, nuk poshtrohet drinat mas, sa që ai poshtrim, ai perceptim i poshtrimit nga shoqëria ruse, pastaj të mbushet, të akumulohet dhe të kthehet po ashtu në një revansh në një të ardhme të largët.